Rahim, alhamdulillah, salatu wa salamu ala khairi khalqillah, nabijina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi wa men wala. Allahun e Madhëruar e falënderojmë, vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Lavdata dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen, shokët dhe të gjithë ata që e ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Po vazhdojmë edhe sot me lejen e Allahut të Madhëruar me ligjëratën e radhës me emrin e bukur të Allahut Azza wa Jall të radhës, duke shpresuar se Zoti xhelle ue ala do të na e përmirëson gjendjen tonë dhe do të na i falë mëkatet tona. Kemi përmendur disa herë, të nderuar, se emrat e Allahut Azza wa Jall edhe pse aludojnë në një qenie, aludojnë në Allahun Azza wa Jall, ato në aspektin kuptimor janë të ndryshme dhe aludimi i këtyre emrave në aspektin kuptimor mund të klasifikohet edhe në kategori të ndryshme. Sikur që kemi përmend që emra që kanë të bëjnë me faljen e Allahut xhelle ue ala, emra që kanë të bëjnë me fuqinë e Allahut xhelle ue ala e të tjera që kemi përmendur në takimet e kaluara. Ë ne si musliman kemi nevojë që vazhdimisht krahas informatave që po i marrim, krahas mësimeve që i marrim, të marrim edhe motive, edhe stimulime të cilat e shtojnë vullnetin tonë dhe e shtojnë disponimin tonë për t'i zbatuar në praktikë ato që i dëgjojmë. Dhe padyshim se këto stimulime dhe këto motivime janë të llojllojshme, janë të ndryshme, por besoj që pajtoheni me mua se nuk mund të motivohet dhe nuk mund të stimulohet më mirë, më drejt një besimtar se kur kjo bëhet përmes ndonjë emri të Allahut Azza wa Jall. Prandaj dhe emri i radhës që sot do të flasim për të është një emër që shpresoj të jetë nga emrat e kësaj natyre që na stimulojnë dhe na japin fuqi që të vazhdojmë më tutje përkundër ndoshta dekurajimeve eventuale që mund të na shfaqen në rrugën tonë te Allahu Azza wa Jall. Përkundër zhgënjimeve, përkundër lloj-lloj pengesave që i shfaqen robit në rrugën te Allahu xhalla xhelaluhu. Ngase një njeri i cili është nis për tek Zoti xhalla ue ala, padyshim se rruga e tij nuk është e lehtë gjithmonë. Por ndoshta mund të themi se më shpesh është e vështirë se që është e lehtë. Andaj krahas pengesave të brendshme që i ka të nefsit të tij e të epshit e të egos, ka dhe pengesa të tjera të shumta të jashtme. Andaj duhet me të vërtetë një fuqi e madhe, një stimulim i vazhdueshëm për të vazhduar më tutje deri në takimin me Zotin xhalla ue ala. Emri që do të flasim sot për të është një emër i cili është i ngjashëm me emrin e javës së kaluar. Nuk është i përmendur në Kur'an drejtpërdrejt, por është i përmendur në sunet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam si emër, por sipas kuptimit të këtij emri është i shtrirë dhe është i përmendur në të gjitha suret e Kur'anit gati. Prandaj kudo që të lexojsh në Kur'an takohesh me kuptimet e këtij emri. Fjala është për emrin Allah xhalla ue ala ed-Dejjan, i cili është përmend në sunet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe i ka disa kuptime të rëndësishme që neve na duhen në çdo aspekt e veçanërisht në atë që e përmenda më herët. Emri i Allahut ed-Dejjan do të thotë në gjuhën arabe vije nga një rrënjë e një foljeje e cila ka disa kuptime. Prej saj vjen edhe fjala e din, që ne e përdorim zakonisht për fe, por vije edhe, do të thotë, ë jo vetëm kuptimi i fesë, po din vije edhe me kuptime të tjera sikur që do ta përmendim. Andaj nga e njëjta që buron emri i Allahut ed-Dejjan edhe ed-Din që buron, i ka disa kuptime në gjuhën arabe. Një prej kuptimeve është, do të thotë, shpërblimi dhe dhënia e asaj që dikush e meriton. Prandaj edhe në këtë kontekst ka ardhur Malik Yawmiddin, është quajtur dita e gjykimit Yawmuddin, dita e marrjes së asaj që çdokush e meriton. Andaj Zoti xhelle ue ala është zotëruesi dhe është sunduesi i asaj dite, të cilën çdo njeri e merr atë që e ka merituar. Gjithashtu edhe prej kësaj është ed-Din i ka edhe kuptimet e përuljes, nënshtrimit, respektit e kështu me radhë. Sa i përket përmendjes së këtij emri, u përmenda se ky emër. Do të thotë nuk është përmend në Kur'an me këtë formulim ed-Dejjan, edhe pse e patë Malik Jeumiddin aludon këtë emër të Allahut Azza Jall. Dhe gjithashtu ajete tjera që japin me kuptu se Allah xhelle ue ala ka këtë emër. Por drejtpërdrejt me këtë emër është emërtu në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në një hadith tejet interesant. Jabir ibn Abdullah radiallahu ta'ala anhu ka ndëgju për një hadith se e ka një nga ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e që Xhabir nuk e ka dëgjuar këtë hadith. Dhe padyshim se mungesa e një hadithi i ka provoku shumë ashabët që me ndëgju këtë hadith. Andaj e tregon Xhabiri radiallahu ta'ala anhu tregimin e mësimit të këtij hadithi. Këtë hadith e ka pas Abdullah ibn Unejsi, i cili në këtë kohë ka qenë në Sham, ka qenë në Damask, ndërsa Xhabiri ibn Abdullah ka qenë në Medine. Dhe thotë Xhabiri, posa dëgjova se Abdullahu e ka një hadith, thotë e bleva një deve special për këtë udhëtim. Do thotë ngase kërkimi i hadithit kërkon përgatitje speciale, një mjet transportues të posaçëm, të përshtatshëm për rrugëtimin që do ta merr. Andaj thotë e bleva një deve të posaçme për të marrë udhëtim. Thotë dhe u nisa një, në një udhëtim që zgjati një muaj për një hadith. Xhabir ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu ta'ala anhu do të thotë djali i Abdullahut. E kush ka qenë Abdullah al-Bajali? Ai i cili ka ra shehid në luftën e Uhudit edhe i ka folë Allahu drejtpërdrejt. I ka thonë kërko prej meje diçka o robi im, ka thonë kërkoj të më kthesh në dunja që përsëri të vritem për ty. Ka thonë premtimi jem është hak, e Allahu ka thonë se kush vdes nuk kthehet më. Atëherë ka thonë lajmëroje pejgamberin tënd që t'i lajmërojë muslimanët për atë që më ke nderu mu. Atëherë Allahu xhelle ue ala ka zbrit ajetin sura Al Imran wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata assesi mos i llogaritni ata që janë vrarë në rrugë të Allahut të vdekur, ata janë të gjallë duke u furnizuar tek Zoti i tyre. Andaj ky është baba i Xhabirit. Dhe ky Xhabiri nuk është mjaftu me gjithë këto vlera dhe sa hadithe ka transmetu, megjithatë ka qenë ende i pangopur për t'i shërby fesë Allahut azze ue xhel, për të mësu ende ma tepër. Andaj është nis në këtë udhëtim dhe kur ka shku tek Abdullah ibn Unesi ka trokit në derë dhe ka dalë shërbëtori i tij ai që është kujdes për shtëpinë e tij, i ka thonë kush, kush je ti, ka thonë tregoji Abdullahit se ka ardhë Xhabiri. Ai ka thonë, do të thotë ka ardhë Xhabiri, ka thonë i biri Abdullahut, ngase ka qenë befasi për te, ka thonë po, atëherë e përmend Xhabir ibn Abdullah thotë se ka dal duke u vesh, a di njeri prej prej mallëngjimit nuk veshet kadal-dale me dal, po një mëngë ka pas vesh e tjetrën ka vesh u dal qashtu prej prej qefit me pa sa më shpejt vëllain e tij në Islam, thot atëherë më ka përqafu edhe kum përqafu jemi përshëndet i kum thon hadithun semi'tehu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hadithi që e ke ndëgju për nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për shpagimin që do të bëhet ditën e gjykimit. Për shpagimin që do të bëhet ditën e gjykimit. Thot ngase nuk e di ose e ka përmend kam pas frikë se mos po vdes unë pa ndëgju apo po vdes ti pa e marrë këtë hadith. Andaj kjo më ka bërë që të shpejtoj më shpejt të marr këtë hadith, ngase ka pas mundësinë me thon, po pse m'u nis me shku të atë rrugë me bo? Vjen njëri në haxh, e shkon në haxh, në Medinë s'ka çare pa i ra kësaj. Po s'bo kjo s'vjen sivjet, po s'vjen sivjet vjen në mot, apo e des, des Abdullah ibn Unesi, shkon hadithi, çka bëhet? Hajr inshallah. Apo e këta s'kan s'kan jetu me hajr inshallah. Apo ai ka pas frikë se është një hadith me rëndësi. Një hadith. Apo andaj për këtë ka ble para na, si me ble kerr posaçëm me shku një hadith. Deve t'posaçme ka ble me shku me ndëgju një hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe shiko arsyeja Pse e ka vënë me shpejtu, posa e ka dëgju se ai ka një hadith, thot frika se po des une e po shkoj pa e mësu një hadith. Ose po des ti, ku e marr atë hadith pastaj. Andaj, kur janë taku, i ka thonë po, e kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi sallam. Tash kjo e ka tregu hadithin, i ka thonë, e kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi sallam duke thënë, juhsheru nasu jeumel kijame, do të ringjallen njerëzit ditën e gjykimit, Dhe ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mënyrën e ringjalljes duke thënë uraten. Gurlan buhma. Urat të zhveshur, gurlan do të thotë sikurse i ka lindur nëna. Do të thotë pa asnjë gjë që ju mungon, madje edhe të pa bërë sunet, sikurse ka në hadith pejgamberi sa e buhmen kur ka thon, atëherë ka thon ashabët e çka o buhmen, ka thon pejgamberi sa pa asgjë hiç, nuk kanë asgjë me vete, kurrgjë. E pastaj ka thënë pejgamberi sa selam fa yun thumma yunadihim bi sautin pastaj i thret Allahu xhelle ue ala me një zë që e ndëgjon ai që është larg njëjtë sikurse e dëgjon ai që është afër. E pastaj thot Allahu xhelle ue ala ana al malik. Un jam el malik, kemi mësuar çka është el malik, apo un jam Zoti, un jam zotëruesi, un jam mbreti, un jam ai që kam çdo gjë në dorën time. Ene Dejjan. Këtu e ka përmend emrin e Allahut që po mësojmë për të e Dejjan. Un jam e Dejjan. E çka Dejjan do ta mësojmë, por këtë ditë kemi përmend si argument se Allahu xhelle ue ala ka emrin e Dejjan. Pastaj Allahu xhelle ue ala vazhdon duke u thënë robëve të tij se la yanbaghi li ahadin min ahli an-nari Nuk lejoj që të futet në zjarr asnjë banor i zjarrit, derisa në qoftë se dikush nga banorët e xhenetit, apo ka çka me marrë prej tina, derisa të merr çka ka me marrë. Thot, ai le që, kam, le që është duke shku në xhehenem, po ende duhet me shpagu. Nëse i ka met borxh ndokujt prej banorëve të xhenetit, dhe ka thonë nuk lejoj që të futet në xhenet askush, në qoftë se i ka borxh dikujt prej banorëve të xhehenemit. Ai ka shku në xhehenem, tash, çka me i dhon atij? Në xhehenem, drejta do të me shku në vend. Ndoshta kur ka marrë gjykim me shku në xhehenem, po kur t'i shpaguhet borxhi që dikush ja ka pas, del prej xhehenemit del në xhenet apo. Atëherë ashabët kanë ja Rasul Allah, e si do të shpaguajnë kur nuk kanë me vete asgjë, ti tha që s'kan kurrgjë me vete. Nuk kanë asgjë, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, bil hasanati was sayyiat, me të mirat edhe me të këqijat bëhet shpagimi. Andaj ky hadith e ka vërtetu emrin e Allahu xhelle ue ala ed-Dejjan. Edhe pse thash do të thotë ë prej emrave të Allahu xhelle ue ala ose emri i Allahu xhelle ue ala ed-Dejjan në kuptimin e këtij emri është i shpërndar, do të thotë në të gjithë Kur'anin duke filluar nga surja e parë Malik Yawmiddin. Dhe emri i ditës gjykimit me Eddin, Yawmuddin, është pikërisht do të thotë kuptimi i emrit të Allahu xhelle ue ala Ed-Dejjan. E çfarë kuptimi ka emri i Allahu xhelle ue ala Ed-Dejjan, kështu më për së afërmi, i ka disa kuptime. Do të fillimisht e vërtetuam me argument sheriatik se Allahu xhelle ue ala ka emrin Ed-Dejjan. Tash kuptimi i këtij emri cili është? Kuptimi i këtij emri të nderuar fillimisht është Ed-Dejjan është ai i cili do të thotë i shpërblen robët e tij. Shpërblimi në këtë rast nuk është vetëm shpërblim për të mirë, por mund të jetë shpërblim për të keq, Do të dënim për ta atë që kanë merituar. Gjithashtu prej kuptimeve të emrit Ed-Dejjan është sikurse e kanë përmendur dijetarët, kuptimi i ngjashëm me emrin e Allah xhelle ue ala El Hakim. Do të ai i cili me urtësinë e tij i jep çdo kujt atë që ka merituar. Prandaj shpërblimi i njerëzve në bazë të veprave të tyre bëhet me urtësinë e Allah xhelle ue ala dhe me drejtësinë e tij. Kush e din realisht se kush çka ka meritu? Kush e din realisht sa është vlera e kësaj vepre? Sa duhet të shpërblehet apo në anën tjetër? Sa duhet të dënohet dikush pikërisht për këtë vepër? Kush e din? Askush pos Allah xhelle ue ala. Andaj, ai që din saktësisht kush sa ka meritu, pa ja cenu hakun, as në dënim, e as shpërblim, është ai që e ka emrin Ed-Dejjan. Prandaj kuptimet që sillen rreth shpërblimit dhe rreth dënimit dhe rreth dhënies së asaj që e meriton çdo kush, të gjitha këto kuptime janë të përmbledhura tek emri Allahu xhelle ue ala Ed-Dejjan. Gjithashtu Ed-Dejjan dijetarët e kanë përmendur se ka kuptim të një lloj sundimi dhe pushteti. Andaj i thonë për shembull njeriu që ka se kjo kjo ky emër përdoret edhe për njerëz. Andaj njeriu i cili për shembull ka në posedim shtëpia të caktuara ose ka në posedim tokë të caktuara kështu më i thonë pronari i kësaj toke i thonë Dejanul Ard. Dejan. Në kuptim të sundimit dhe posedimit dhe të pronësisë. Këto janë kuptimet tash që sillen rreth emrit të Allahut xhelle ue ala ed-Dejjan. Ndërsa, në qoftë se do të kalonim tek pika e radhës që ka të bëjë me ndikimin e këtij emri, atëherë mund të përmendim disa prej ndikimeve të rëndësishme që ky emër na i ofron. Fillimisht të nderuar njeriu kur e din, por jo veç e din, por është i bindur dhe në bazë të kësaj bindje e rregullon jetën e tij. Se Allahu xhelle ue ala është ai i vetmi i cili ia jep shpërblimin. Dhe Allahu xhelle ue ala është i vetmi i cili e jep dënimin e merituar çdokujt. Atëherë në këtë rast a ka a ka mundësi njeriu përballë këtij emri të zhgënjehet ose të mërzitet? Nuk ka mundësi. Ngase në qoftë se ka bërë një punë të mirë dhe nuk e ka marrë shpërblimin e merituar prej njerëzve, apo atëherë ai e ka një dejan, e ka një ditë që pret t'ia jep shpërblimin sikurse duhet tamam. Por në qoftë se, për shembull, dikush i ka bo padrejtësi, i ka bo zullum, dhe nuk e ka marrë dënimin e merituar, por ai ende vazhdon me konë, mirë, rahat, shnosh, pa asnjë të keqe, nuk zhgënjehet. Por din se do të vjen dita kur ai ka me e la këtë ma shtrejt, se po ta lonte këtë dunja. Andaj, emni i Allahut ed-Dejan ndikon në kënaqësinë, lumturinë, disponimin e jetës në kësaj bote, në inkurajimin e tij për të punu, për të vazhduar më tutje sikur që e ceka më herët. Për shembull sot njerëzit në qoftë se ë se kjo është natyra njerëzore. Jemi jemi krijesë sociale, nuk mund të jetojmë vet, duhet me jetu me tjerët. Dhe jetesa me tjerët nënkupton edhe përkrahjen edhe ndihmën që duhet t'i ofrojmë njëri tjetrit, ngase prej kësaj varen edhe shumë shumë aspekte të jetës tonë. Paramendo për një njeri që e kanë fut në burg. Apo dhe padyshim se kjo është një lloj një lloj ngarkese psiqike për njeri, mos edhe fizike nëse edhe e rrahin. Mirëpo, e kanë fut në burg në vetmi, por veni ku është do të thotë i burgosur, është i tëri në kamera. Dhe krejt atij çka po i ndodh aty në burg, po transmetohet botërisht, krejt bota po ka mundësi me e pa. Edhe po komunikon me krejt botën dhe krejt bota jashtë nga gjitha vendet po lajmërohen njerëz po i thonë si qëndro, na jena me ty, ti je hero, ti je trimi, apo kjo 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 situatë e jashtme. Sa është për këtë njeri përkrahje e madhe? Apo a nin ai dhimbje, a nin shqetësim, apo a nin ai depresion, a stres për këtë që ka kaplu? Absolutisht. Ngase rrin në në këtë në këtë kënaqësi të komunikimit me botën e jashtme që krejt bota pe din çka tu bo ky, apo dhe menjëherë do të thotë është duke e marr në mënyrë të menjëhershme shpërblimin dhe përkrahjen për këtë që është duke e bo. Ose për shembull, në anën tjetër, ata që e kanë fut në burg, tash me i pa me sytë e tij dhe me ndëgju me veshët e tij, ka ata e pagujnë çmimin e asaj që i kanë bërë këtij. Ky njeri pas krejt kësaj, a ndihet i demoralizuar dhe i zhgënjyer për çka i ka ndodhur? Jo, ngase shpirti i tij është qetësu, apo se është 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 shfry në hakmarrje e ka pa se ata e kanë marrë dënimin e merituar. Në qoftë se kjo nuk na ndodh menjëherë, në qoftë se jetojmë me emrin ed-Dejan, vallahi bëhu i bindur, se kushdo që të ka bo zullum, kushdo që, kushdo që të ka marrë ato çka nuk i takon me të marrë, kushdo që ta ka cenu të drejtën, në aspektin fetar, apo edhe aspektin jetësor tëndin, në qoftë se nuk pendohet dhe nuk kërkon hallall, dije se nesër Allahu xhelle ue ala ka me dënu dhimbshëm atë njeri. Dhe dënimi do të jetë që do t'i hapet ty, do të hapet dritarja, sikurse ka ardhur në shumë transmetime. Do të hapet dritarja e banorëve të xhenetit që të shikojnë në banorët e xhehenemit. Apo dhe të shohin se si po dënohen të gjithë ata të cilët i kanë shkaktuar banorët e xhenetit dhimbje. dhe shqetësime dhe i kanë privuar nga shumë të drejta. Edhe pse edhe pse shpesh herë zullumi i tyre bëhet shkaktar ti me shku në xhenet. Mos me qenë presioni i tyre ndoshta s'kisha me ecë ashtu shpejt apo. Andaj ata janë sebep për aty ku je ti. Edhe pse ke përjetu dhimbje shkurtimisht, ndërsa shiko ata ku kanë ku kanë ku kanë arrit. Kjo është një pamje që do të ndodhë gjithsesi. Mirëpo ende pa ndodhë, emni i Allahut Ed-Dejan na e ofron këtë pamje e cila rrënon çdo depresion, stres, ngarkesë, shqetësim, mërzi për besimtarin. Prandaj edhe sikur që e keni të njohur kur e ka dhunu dhe e ka keqtrajtu Haxhaxhi Seid ibn Xhubejrin, krahas asaj ka dashur m'u tall me të. Paramendo dikush edhe edhe po të dënon, edhe po të rrah, edhe po të privon nga e drejta jote, po edhe po bën hajgare. Haxhaxhi është tall me Seid ibn Xhubejrin. Ka thon mas krejt talljeve të shumta, ka thon qysh po ki qef me të vra. Apo do me të shtre, apo do në kom, apo do me të ra mas qafe, a do me ta da kryt për gjysë, qysh po ki qef me të mytë? A nuk është ky presion? Kjo tallje? Mirëpo, ai që e ka njoft Ed-Dejan, nuk mund të gjunjëzohet, apo nuk bjen, nuk, nuk, nuk kanë mundësi këto tallje, këto presione psiqike me, me rrëzu, s'kanë mundësi. Në çka i ka thonë Dexhallit, i ka thonë Haxhaxhit, apo? Çka i ka thonë Haxhaxhit? Dexhall u konë. Çka, çka, çka i ka thonë Haxhaxhit? I ka thonë, zgjidhe qysh po ki qef ti me të vra Zoti. Qashtu vraje mua, pëtën. Qysh të bjen ty ma kollaj me të mytë ai ty, qashtu ti bëma mua, pëtën. Dhe qashtu kom me të gjetë njëjtë, pëtën. Shiko me çfarë bindje, as ka pas ushtar, as ka pas kurgjo, i vetëm ka qenë ky alim. Po e ka pas Ed-Dejan me vete. Andaj, njohja Ed-Dejan, apo të ban me kon i pamposhtur, edhe kur s'ki fuqi, të ban me kon i përkrahur edhe kur s'ki përkrahje, apo të ban me qenë i lumtur edhe kur të gjitha rrethanat janë zhgënjyese dhe të ushqejnë me mërzi dhe depresion. Dhe kjo është një ndikim i rëndësishëm që e sill emri i Allahut xhelle ue ala Ed-Dejan në jetën tonë të përditshme. E dyta e nderuar që sill emri i Allahut Ed-Dejan është se Ed-Dejan tham është i lidhur me emrin e Allahut Ed-Din, apo nëse Allahu po thotë Maliki Jaumi, Jaumi Din. Të gjithë jemi duke shku ka Jaumi Din. Të gjithë njerëzit. Dhe nuk ka njeri i cili nuk do të jetë pjesëmarrës në gjykatën e quajtur Jaumi Din. Krejt. Të gjithë kena me u gjyku në këtë gjykatë. Njerëzit që kanë përvoja me gjykata, ose janë ftu në gjykatë, zakonisht pytin për dy pyetje sa e di unë. Kush është prokurori edhe kush është gjykatësi. Apo nëse këta dy qëllojnë pak ma kollaj, kapërcen puna ma mirë. Veçanërisht gjykatësi. E prokurori jeumul kijame nuk ka. Apo ka veç gjykatës. Nëse gjykatësi është edhe ai që të akuzon edhe ai që shpërblen ai që i kryn këtë punë. Paramendo Allahu xhelle ue ala që ti e ke adhuru. Allahu xhelle ue ala që ti ke sakrifiku për te. Ai që je lodh ti për te, ai që je munu ti për te, qaj është gjykatësi. Qaj ka me da hakun pej batilit. Ai ka me jep të vërtetën nga e pavërteta ka me nda. Të drejtën nga e padrejta. A nuk është kjo një qetësim për besimtarin? Se ai që unë e njoh se është i urti, e është i drejti, e është i mëshirshmi, e ai që unë e njoh kështu e kështu, ai është gjykatësi i ditës së gjykimit. Për këtë arsye kanë thonë shumë prej dijetarëve të selefit se po të më jipej mundësia me zgjedh, a të më gjykon nona jem, a Allahu do të thoja Allahu. Se s'din nona jem me më pagu tamam, Qysh di me pagu Allahu xhelle ue ala. Apo, edhe s'ka rahmet nona jem me më falë, sa ka rahmet Zoti i gjithë gjithë. E ka njoft Ed-Dejan, andaj du ai me më gjyku. Prandaj, kjo jep një besimtar gjithashtu edhe një motiv për të bo punë të mira, ngase e din se tek Allahu xhelle ue ala nuk hup asgjë. Andaj Allahu xhelle ue ala ka përmend sa vende në Kuran, se kur të vijë ajo ditë, kur njerëzit kanë me u gjyku dhe kanë me dalë para Allahut azze ue xhel, njerëzit subhanallah do të jenë në gjendje të ndryshme. Sikurse kanë qenë këtë dunja në gjendje të ndryshme, edhe atje do të dallon edhe ma tepër dallimi mes gjendjeve të tyre. Unë du me i përmend veç dy pamje nga ajo botë që na e ka përmend Allahu xhelle ue ala, e që ato pamje të shpresojmë të na e rregullojnë pastaj ecurinë e jetës tonë në këtë botë. Allahu xhelle ue ala përmend se atë ditë, fillimisht në këtë botë, ka gjëra që peshojnë shumë, dhe ka gjëra që nuk peshojnë shumë. Ka gjëra që janë t'rona, janë stabile, të qëndrueshme, ka gjëra që nuk janë stabile dhe nuk janë qëndrueshme. Në këtë botë, apo? Prej gjërave që janë shumë stabile, janë shumë qëndrueshme në këtë botë janë kodrat, malet, bjeshkët, apo? Janë shumë stabile. Madje janë simbol i qëndrueshmërisë dhe stabilitetit. Dhe fuqisë. Ndërsa në botën tjetër do të ndryshon hesapi. Allahu xhelle ue ala thotë: "Wa takunu al-jibalu kal Ihn, atë ditë kodrat e mëdhaja do të jenë sikurse pambuku i shprishur. Një pamuk i shprishur që e ban fryma më e lehtë e shpartallon. Kodrat do të jenë kështu ato. Do të jenë sikurse ky pamuk i shprishur. Pastaj Allahu xhelle ue ala përmend thot fe men thaqulat mawazinu. Mas kësaj kësaj shprishje, mas këtij devalvimi, po them, në masë të gjërave të rënda me peshë në këtë botë, e përmend fjalën e kujt i rëndohet peshoja. E qysh, atë ditë që bjeshka është sikurse pamuku. A ka diçka që ka e ronë mua? A paska hala diçka që është e rona me pesha? Masi që edhe kodrat nuk kanë peshë, çka mjet mas saj me pas peshë? Allahu thotë fe men thequlet mewazinu, atij që i rëndohet peshoja, vepra e mirë, ditën e gjykimit bëhet shumë e rëndë, kupton. Andaj na sot nuk e vrejmë këtë. Elhamdulillah që Allahu xhelle ue ala na ka lehtësu apo një vepër që nesër është më e rëndë se sa bjeshka. Nëse paramendoje për shembull ti në namaz me e fal, edhe të jetë me peshën reale të tij çfarë e ka. A ki mundësi me e bart? A kishim pas mundësi me e fal një namaz me peshën reale çfarë e ka? Kurrë vëlla, kupton. Nuk ki mundësi kurrë me e fal. Po kush e lehtëson namazin që le, me lehtësi ta kryjmë, ndërsa realisht sa është i rëndë është jeumul kijameti. Allahu xhelle ue ala. Vepër e mirë, pej vepër më të mirë është përmendja e Allahut azze ue xhel. Vallahi vëllezër të nderuar, me u zbërthy dhikri, në peshën reale çfarë ka, nuk ka gjuhë në botë që mund e banë, kupton. S'ka mundësi, kupton. Cila gjuhë mund me bajt fjalën Allah? Apo, s'ka gjuhë në botë që e banë, kupton. Cila gjuhë në botë mund me bajt fjalën Subhanallah? Wallahi nuk ka gjuhë në botë. Po na pe bajmë, e po ai i cili vendos çka është e lehtë e çka është e rëndë, ai na ka lehtësuar. Po për me kuptu drejt se sa është kjo e rëndë realisht, ki me pa jeumul kijame. Kur kjo subhanallah bëhet shumë, bëhet shumë më e rëndë, bëhet shumë më me peshë se sa bjeshkë më të madhe të kësaj bote ato. Tash paramendoje me të thonë ty, ki me i fal 5 vakte, që i bie, ki me bajt 5 herë n'ditë një kodër, prej një veni me një ven, apo. Kjo është, kjo është minimumi i krahasimit të mundshëm të bëhet, apo. Andaj shiko sa Allah na ka lehtu, andaj kuptoje këtë, sa ta ka lehtu Allahu xhelle ue ala, sa të ndihmon ai, sa të përkrah ai, kur ti e bën ibadetin. Ti e bart, ti e bart shpërblimin, ndërsa ai e bart peshën e rëndë të adhurimit. Apo? Kush s'e pranon këtë marrëveshje me Allahun xhelle ue ala, veç ai që është i dështuar, veç është i humbur apo. Veç është i humbur. Prandaj e-Dejjan e me kuptu se atë ditë ka zhvillime interesante. Prej zhvillimeve është që kjo. Prandaj besimtari mundohet që me e rëndu veten e tij pozitivisht në këtë drejtim apo. Ngase do të ketë edhe rëndime tjera, fatkeqësisht, po të cilat do të jenë negative për besimtarin ose për njeriun përgjithësi, që se ngarkohet me me përgjegjësi të palame të kësaj bote. Qoftë në aspektin material, qoftë në aspektin e raportit me njerëz, çfarëdo qoftë. Andaj emri i Allahut Ed-Dejjan të nderuar ndikon tek ne. Për shikuar se çfarë po bartim na me veten tonë. Ka njerëz që bartin peshë të rëndë këtë botë, jeumel kijame nuk ka kurrfarë peshe. Ka njerëz që bartin peshë të lehtë këtë botë, jeumel kijame kanë peshë shumë të rëndë. Këqyr çka je tu bajt. Secilit prej neve Allah xhelle ue ala na e ka dhonë ka një strajcë, apo na e kem ka një strajcë. Edhe çdokush prej neve çdo ditë është duke e mbush këtë strajcë. Që ditën e gjykimit me e prezentu para Allahu xhelle ue ala, kjo është çka kum sjell në tregun e ahiretit me shit. Që kjo është, kum marrë me vete, që ta kum sjell me e shit, në musha me fitu diçka. Thot Ibn Kajimi Rahimullah, ruaju, shiko këtë shprehje, thot Ibn Kajimi Rahimullah, ruaju nga errësirat e dunjas, se gabimisht në errësirë mos po kap gur, po fut në strajcë, e i ban përsëri nuk bojnë kurgjë në tregun e Allahut azze ue xhel. Kujdes, se terr dunjaja, pos atij që Allahu ja ka ndriçu me udhëzim, terr është. Andaj sa njerëz, vallaj, futin gur, sikur të dikush që është udhëtar, edhe në vend të teshave, në vend të parave që i duhen, paramendo, me ngarku kuferin me shkëmbi. Edhe me bajt personi, me bajt personi, a mundet me tu kur mrin te veni, nëse mrin, me e pagu hotelin, me e pagu bukën, me e pagu aeroplanin, me thonë që merre një guri, apo që një guri e kum pru, kurgjë, guri i rrugës është. Merre, po ta dho, përballë fjetjes një javë ditë në hotel. A ka mundësi kështu? S'ka mundësi, valla. Po një më lodhe kum bajt pësroni, po ke bajt, po kush ka me pru gur? Ke mujt me bajt diçka shumë të lehtë. A ke pa ka kartela që janë shumë të lehta. E bën njeri shumë thjesht, as e merr që e ka, po peshën e kanë shumë t'ronë. Kartelat e që kanë njerëzit për të, të llogarive të tyre në bankë që i kanë ato. E ke pa sa është sa është e vogël. Mirëpo mund të jetë shumë e vlefshme ato. E që kështu të paramendo gjithë edhe jeumul kijama, po? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dy fjalë janë shumë të lehta në gjuhë, por shumë të rona në peshojë tek Allahu xhelle ue ala. Paramendo i nderuar në atë peshojë që kodrën me e qitë kurgjë, nuk e lëviz hiç atë. Subhanallah. Nuk e lëviz, absolutisht nuk e lëviz hiç. As një gram nuk bën kodra. Në qoftë se ja vendos të dy fjalë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, bajagi rënë vijnë Po na lehtë po thojmë ja Rab, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil adhim. Dy fjalë të lehta në gjuhë, të ronda në peshojë, të dashura për Allah xhelle ue ala. Subhanallahu bihamdi subhanallahil adhim. Andaj emri Allahut Dejan duhet që të na e të na e rikthen kujdesin ton për vlerësimin e gjërave që po i futim në strajcën tonë. A po merr gjëra të lehta e që në ahiret bojnë rënd, apo po merr gjëra të rona e që në ahiret s'bojnë fare hiç. Pi gjërave të rona që njerëzit i marrin në dunja, vëlla i nderuar, është çdo punë që nuk bëhet për Allah. Lodhet njeri tu e bo, dhe jeumul kijame sikurse kodra. Ka ardhur për thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të thotë vijnë njerëz me vepra sa kodra, fe yaj'aluha Allahu haba'an manthura, dhe Allahu xhelle ue ala e bën çfarë? Haba'an manthura. Hi edhe pluhur, kurrfarë vlere s'ka hiç, absolutisht sa kodra. Për ranë e ka bo, është lodhë shumë, s'ka qenë për Allah. Ka qenë për arsye të ndryshme, por jo për Zotin xhelle ue ala. Edhe kjo me bajt pësroni. Prandaj çdo gjë që nuk të bën punë në ahiret, o vëlla i nderuar, çdo punë që nuk është e ronë në ahiret, çdo punë, heke pi strajce. Gjuje, mos e baj se s'të vyn. Ngase edhe të lodh, edhe të zhgënjen, por edhe të privon nga mbushja e strajcës me ato që duhet për tek Allahu xhelle ue ala. Kjo është një pamje me rëndësi që na e sjell ahireti dhe e kuptojmë në kuadër të emrit të Allahut Ed-Dejan. Pamja e dytë, që ka shumë pamje, këta ekranet e ahiretit janë shumë, shumë të në ekranet e ahiretit. Apo, po një pamje tjetër që vije, Allahu xhelle ue ala thotë, Jeume texhidu kullu nefsin ma amilet min khajrin muhdaran, wa ma amilet min su, Tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsah. Atë ditë, tash paramendo Allahu po atë ditë, pamje menjëherë. Le të shfaqet menjëherë pamja. Tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Kushdo çfarë ka bërë nga puna e mirë, do ta gjen prezent para veti. Kjo është Ed-Dejan. Krejt çka ke bo ka me t'i mbledh. Nuk. largohet, nuk mungon as minimumi i minimumit të punëve të mira që ke bo. Bo, ke, ke harru, ki me gjetë. Muhdaran, hadir, hazër e gjonë. A na thojmë hazër, apo hazër ki me gjetë. Krejt të gatshëm, krejt min hajrin. Kjo min hajrin, çdo të mirë, çfarëdo koftë. Kjo është pamja. Mirëpo, a është kjo pamja e vetme? Wa ma amilet min su, por ka me gjetë prezent edhe çka ka bo nga punët e liga. E kur e gjon punën e ligë, besimtari kur e gjon punën e mirë, kur e sheh punën e mirë, gëzohet. I gëzohet pamjes, i gëzohet këtij ibadeti, i gëzohet që elhamdulillah edhe kjo ka, edhe kjo shpreson se tash do të jetë llogaria e lehtë. Po në qoftë se i shfaqen edhe punët e liga që s'është pendu prej tyne i kanë met, apo e këtu përballë punëve të liga çka bën? Tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida. Do dëshiron që mes tij edhe mes punës së ligë të ketë një largësi të madhe me mujt me gjujt që atë dikun larg larg si hiç mos me e pa. E Allahu po thotë wa yuhadhirukum Allahu nafsa. A po shihni këtë pamje? O të nderuar, të me jetu me këto vallahi njeri, gat me jetu me këto pamje. Allahu po thotë, a po e sheh këtë pamje? të prezentimit të punëve të mira edhe po e sheh këtë pamje të prezentimit të punëve të liga si ke m'u gjenë ti. Allahu po thotë juhadhirukumullah. Allahu po ua tërheq vëmendjen mos u habitni. Jetoni me këtë pamje gjithmonë. Ato çka ki qef me e pa atje, apo merre pi këtu. Ato çka s'don me e pa atje, pse pe ban? Le gjuje. Pse pe ban? Andaj ka thonë Sufjani Theuri rahimehullah, thot, çdo fjalë që kam dasht me nxjerr nga goja ime, para se me nxjerr e kom paramendu veten time para Allahut azze ve xhel, a mund Allahut me ia thonë qëto njëjtë? Pra kur folsh për dikon, subhanallah. Fol për dikon, na me, me, me lehtësi kanë e folën për dikon. Para se me fol veç thuj, me bo me nejt para Allahut xhelle ve ala. Ti, nëse që je para Allahut, se e po të sheh, ama me i dalë tamam përpara me, me gjyku Allahu xhelle ve ala. Me vet Allahu xhelle ve ala, ku e ke marrë qëto që po thush për filonin? Çka i thush? Apo, a thush jeumel kijame, po s'di ça folsha më mirë, ku mos me folë, s'po m'vyke sen, atë. Bëne qështu pra në këtë botë. Çka m'vyke me folë për filonin? Ma rahat që mos me folë. Çka m'vyke me marrë me vete këtë barrë që s'më duhet? Çka më ka kry punë? As sevap s'ke marrë, as shpërblim nuk merr, as falënderim, as mirënjohje, sa asgjë. Pse e bën për në ahiret? Që ki qef, pastaj jeumel kijame, të jetë larg prej teje. Të jetë larg prej punëve tuja. Mos me ia pas sytë asaj pune hiç. Andaj ato që s'ki qef me e pa në ahiret, vëlla lirohu prej saj këto. Pra. Prandaj e ka pyet Ibn Qayyim Ibn Taymi rahimullah. E ka pyet talebja hoxhën. Ibn Qayyim e ka pyet Ibn Taymin rahimahumullah e i ka thon çka është el wara. Wara është një derexhe e njerit devotshëm, që është sikurse zuhdi. Zuhdi është lloj moslakmie për këtë botë, po i thonë asketizëm, s'është bash asketizëm, apo po lloj moslakmie për këtë botë, lloj mospushtimi të kësaj bote ndaj zemrës, apo e wara është diçka hala më interesant se kjo. Lloj modestie, lloj lloj diçka që njeriu me të vërtet asgjë në këtë botë nuk e vlerëson përtej asaj që duhet. Rajul wari, njeriu që është wari, me që të ka që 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 të ibadet të wara, apo është njeriu i cili do të thotë në këtë botë din çdo gjë me ia dhon vendin e vet. Sa duhet kohë me kushtu qësaj, sa duhet me fol, sa që kjo është, apo e ka pyet çka është realisht wara? Ka thonë, me ma thjeshtësu pak, ka thonë Ibn Tejmi rahimullah, nëse don të përfshihesh në këtë ibadet madhështor, a don zuhd, apo të real, çka o zuhd real? Ka thonë krejt çka nuk duhet në ahiret mos e merr prej dunjas atë. A mund të me bo? Krejt çka s'duhet mos e merr Allah. Ngase do të jesh në atë gjendje që do thua, të kisha me pas shumë larg apo. Dhe kjo është një pamje që Zoti xhelle ve ala e ka përmend në këtë Në këtë ditë që do ndodhë, apo. Pra njeri duhet m'u rujt prej çdo zullumi, duhet m'u rujt prej çdo tejkalimi kufiri, ngase ed-Dejjan do të llogarit për çdo gjë. Ka ardhur njëri tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thonë ja Rasulullah, unë i kam dy, me thonë shërbëtor, i kam dy punëtor, çka dush tu, i ka pas njerëz që i ka pas nër udhëheqjen e tij apo. Ka thonë, ata më mashtrojnë mu, ata më vjedhin besa, ata nuk ma kryjnë punën qysh duhet, edhe unë i rrehi. Ka thonë, qysh o puna e me ta? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi sallam, ditën e gjykimit ki me dalë bashkë me ta. Apo? Në qoftë se, në qoftë se i ke denu ma shumë se që të kanë bo, apo, ki me e pagu. Po më kanë vjedhë, ani edhe kjo e ka një sasi të caktume të dënimit, ama jo me tejkalu. Dikush, dikush në emën të një keqbërje të dikujt, apo tani dhjetëfish është i gatshëm. I ka thonë ndërsa në qoftë se kanë marrë dënim të merituar, jeni 0-0, barabart. Ndërsa në qoftë se i ke dënu ma pak se që të kanë dëmtu, ata kanë me pagu. Qështu ka me ndodhë kur dalin para Dejjan. Madje nuk do të mbetet askush pa e marrë, vallahi pa e marrë hakun e vet. Madje sikurse ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe te kafshët, edhe te bagëtitë do të bëhet kompenzimi i çdo dëmtimi që është bërë. Në qoftë se një dash me brina e ka rrok një dele pa brina edhe ka i ka bo dam, e zullum i ka bo, jeumul kijame, Allahu xhelle ue ala kësaj deles ia ngjet brinat. Apo i thot, godite tash ti këtë dash, që në dunja të rroka ty me brina që ti s'ke pas brina. Për. Edhe kur kejt kafshët e marrin hakun që duhet, atëherë Allahu ju thot kafshëve kunu turaba. Bëhuni dhe, se s'e çon delen në xhenet, as lopën, se s'o xheneti për ta, as xhehnemi. Mirëpo, ringjallen jeumul kijame veç për një sen, për me çu hakun në vend. Kur të marrin hakun, bëhu dhe jepën. E që të mërmenja, na që jemi kriju për këtë hak, edhe kena me dalë para Allahut xhelle për me shpagu këtë hak. Andaj emri Ed-Dejjan, thash, ndikon tek ne të nderuar, edhe në këtë aspekt, në kujdesin tonë, për atë çfarë i gëzohemi dhe për atë çfarë nuk i gëzohemi që ta kemi me vete. Andaj asaj që nuk i gëzohemi, ta lojmë, ta braktisim, qoftë fjalë, qoftë vepër, çka do qoftë, më e lehtë është sot vëllai me e lon, se sa nesër tek Allahu xhelle ue ala. Sa epshe sot njerëz nuk kanë mundësi me i braktis, apo dhe fatkeqësisht ato ju sjellin Allahu na ruajt dënime të dhimbshme jeumul kijame. Ma lehtë është me e lon sot vëllai çfarë do lloj epshi, çfarë do lloj kërkese të nefsit, është shumë ma lehtë sot me e lon se nesër çfarë lloj dënimi e përjetu. Ngase dënimi i ahiretit është real, dënimi i ahiretit është tash i gjallë prej besimit tonë në ditën e gjykimit është besojmë se xheneti dhe xhehenemi janë të krijuara. Apo, do të që tash na tu fol për xhehenemin, ai është duke u djeg. Ai është duke u shtu në zjarr. Na duke fol për xhenetin, duke përmend, ai tash është duke u zbukuru dhe duke u hijeshu. Prandaj kërkohet për neve t'i kuptojmë pak ma drejt, t'i kuptojmë pak ma afër këto gjëra që ta përmirësojnë dhe ta rregullojnë jetën tonë. Ajo që na ndihmon në këtë drejtim, sikur të ceka, ajo që na stimulon për xhennet, ajo që na ruan nga xhehenemi, ajo që na motivon të bëjmë punë të mira, ajo që na jep një lloj kujdesi dhe vëmendje nga punët e këqija është njohja e njohja e Allahut xhelle ue ala me emrin e tij Ed-Dejjan. Andaj kjo është një ndikim i rëndësishëm në jetën tonë që besoj që do të na do të na ndihmon t'i realizojmë dhe t'i arrijmë këto që i përmenda deri më tani me emrin e Allahut xhelle ue ala Ed-Dejjan. Edhe pse kanë mbetur disa gjëra tjera me rëndësi, por i përmendim inshallah në pjesën e dytë të kësaj ligjërate. Me kaq po i jap fund kësaj pjese. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira.